Horoskopi vjetor 2024 Zbuloni se qfar ju pret Peshqit Horoskopi vjetor për 2024 më për shenjën zodiakale të peshjeve. Do të ketë dhe do të cjellë shumë sukses për këtë shenjë zodiakale këtë vitë, por vetëm nëse luani si pas regulave të vitë 2024. Muajt e parë ju duhet që të përbalin me shqetsime familjare, saturni në shenjën të uaj nga Marsi si do të cjellë dryshimet të rëndësishme, dashuria nuk do tjetë me një domo zoshmëri, por një trill i shiuar. Puna, për para do tjetë një vitë që për planetin e karmës dhe saturni në avantaj 12 shenja zodiakale në viti 2024 dhe pse mos jeni gati për një shkat të tjil, ju do t'a egzajgjeroni pak dhe do të bëni si kur jeni gati. Marsi retrograd dy mojë të fundit, ka ishen retrograd për ndaj për Kjistën dhe shedin t'uaj të, të situatës financiare dhe mundësili dhe shpenzime të papritura. Gjatë dy viteve të fundit, Saturni dhe Ujori ju ka përbalur me armisht të fshekt, në pun dhe në 7 mars të viti 2024, ku gjithë shkat do të dali në si përfaqe. Mërkuri retrograd një në 29 vjetor do të zjas dhe në 19 janar dhe do të prioj kësht votet partneritetit afarist. Në ndikimin e Jupiterit në 16 maj do të keni gjasta të mira për udhëtime të shkurtra. Shëndeti, për shkak të ndikimit të Marsit e Binjakut ka mundësi për lëndime dhe për shkak të pakujdesisë. Do të lodheni shumë shpejt dhe do detyrohen të, të, të filloni një jetë më të lezetshme dashuria. Me mërkurin retrograd, do të duke të sigur njështë pritet me një rektim në të shkuarë dhe personin për cilën ju këndi dashur tjeni sërrisht, do të dëshëroj të ripër të ri lidhen me ju. Peshit kanë qënë të mërëktuar dhe në tre vitet e arshme do të mund të, të kenë kriza, nërsa peshit që janë ose kanë qënë bëjqar gjithë kse periude, do të kenë luksin për të patur një partner, do shtatë fiks pas periudhës së vitit të ri. Nëse nuk jeni në lidhje me dashurinë e Saturnit, do t'ju sjellë një takim i cili si mund të ndikojë për të ndryshuar pikpamjen tuaj të botës. Në vitin e ardhshëm, shumë gjarë me shumë persona një ton tuaj do të jenë me rëndësi vetëmtare. Nuk është e pamundur që beshit të vendosin të martohen, por vetëm si hapi fundit që ka planuar përgjithësisht. Për të për njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të Youtube-it në Publia Alp duke bërë subscribe.